Përshëndetje fëmijë të dashur, ja ku u takuam përsëri. Sot do të mësojmë diçka të re, në lëndën gjuhëmtare, të shohim cila është ajo. Njësia re mësimore që do të mësojmë sot është shkronja G. Abetare, pune, faqe 60. Jeni gati? I hapni tani fëmijë të dashur librat dhe do të punojmë së bashku. Shkronjen G kemi mësuar. Sot do të bëjmë ushtrime rreth kësaj shkronje. Ja ku i kemi prap shkronjat. Ju i keni në abetare pune në qoshet e fletës. I gjeni aty, i vështroni. I shikoni mirë me kujdes, i dalonin me zvete dhe me pas kalojmë të detyra e radhës. I keni kutizat që janë të zbrazta, i numrojmë kutizat bashk, saher do t'a shkruajmë shkronjen G? 1, 2, 3 her. Duhet të përsëritjet shkronja G e madhe dhe G e vogël e shtypit. Shpresoj që jeni të shkatët, shpejt do t'a mbaroni. Kalojmë tek pjesa tjetër, prap tek kutizat. I kemi rokjet. Fillimisht i lexojmë rokjet, e ma pas do t'i shkruajmë. Gja, gji, gje, gju. I numrojmë sa rokje janë dhe të njëjta t'i shkruajmë me shkronja të vogla të shtypit. I përsërisim poshtë. Kalojmë të ushtrimi radhës. Para neve kemi disa fotografi. Në bazë të fotografive do të shkruajmë fjalën. Po dhe tek fjalët i kemi disa shkronja. Disa prej tyre na mungojnë, a do të të gjejmë së bashku. Tu na tregon që është një valigje. Cilat shkronja i kemi? V, A, I, E. Cilat na mungojnë? Hajde me ndoni fëmijë të dashur. Cilat jon ato? I gjetëm valigje. Kalojmë të detyra tjetër. Detyra tjetër është një lule. Si quhet kjo lule? Shkronja të para i kemi G, O, N. Gonxhe. Shkruani dhe rrokjen e fundit dhe fituam fjalën e plot. Gonxhe. Ndërsa poshtë i kemi në fotografi kush janë këta? Mendonu? I doni shumë, e di. Janë gjugjat, gjugjat e borbardhës. A i shkruajmë? E shkruajmë edhe shkronjen G në kutizën e parë dhe në kutizën e dytë. Provojmë? Po. Provojmë edhe ta lexojmë? Gjugja. Provoni disa herë? Jo vetëm gjugja, po dhe gonxhe dhe valigje i lexoni. Kalojmë të detyra e radhës. Detyrën e radhës do t'a punojmë me kujdes. Fillimisht do t'a lexojmë kërkesën. Çfarë na kërkon ajo të punojmë? Formo dhe shkruaj fjalin. Këtu do të shkruajmë një fjali. Ku do t'i marrim fjalet? Ja ku i kemi në kutizën këtu. I kemi disa fjalë, të cilët duhet t'i bashkojmë dhe të ndërtojmë një fjali që ka kuptim. Hajde provone, cilën fjalë duhet ta shkruajmë të parën? Provone fëmi të dashur. Unë e di që do t'ja dilni. Prandaj? Gjugji. Duhet të vjen fjale e parë, gjugji. I vogël, e lidhim me i vogël. Ka një gjup me gjep. Ja, e provojmë edhe njëherë ta lexojmë. Gjugji i vogël
ka një gjup me gjep. A ka kuptim kjo fjali? Po, po, se gjugjat kanë gjupat të veshur dhe sigurisht që edhe gjupat të tyre kanë gjepa. E shkruajmë, e ndërtojmë fjalin, ja këtu. Gjugji i vogël ka një gjup me gjep. Është bukur? Provoni ta shkruani edhe me shkronja të dorës në fletoret e juja. Detyra e radhës është kjo. Lidh me shigjetë, na thot. Duhet t'i lidhim me shigjetë. Çka lidhim? Lidhim fjalën me fotografinë apo figurën që e kemi para. Të parën e kemi të punuar. Patëllxhan. Ja ku e kemi patëllxhan. Foton, fotografinë e patëllxhanit. Po tjetra, cila duhet jetë radhës? E provojmë. Zinxhir. Ja ku është zinxhiri. E lidhim me shigjet. Dhe e fundit është e lehtë. O gjak. Ja ku është fotografia e një oxhaku mbi kulmin e shtëpisë. Besoj që ja dolet. Ishte e lehtë. Detyra e radhës është kjo. Fëmijë të dashur, tek librat e juaja fillimisht do të lexojmë pjesën me shkrim dore. Çfarë po na thot? Ne duhet të shkruajmë me shkrim dore. Çfarë të shkruajmë atëherë? Ja ku i kemi shkronjën G. G e vogël e dorës, më pas se shpërsërisim fjalën gjupi. Kalojmë në rreshtin tjetër. G. G e madhe e dorës e përsërisim derisa ta mbushim rreshtin dhe më pas shkruajmë. Gjupi im ka zinxhir. Të njëjtat fjalë dhe fjali dhe të njëjtat shkronja përsëritni edhe një herë në fletoret e juaja që të jemi më të sakt dhe t'i mbajmë mend më gjatë këto fjalë. A jemi gati? Po, po, kalojmë të detyra tjetër. Cila është detyra? Fëmijë të dashur, keni detyrë dhe diktim. Që do të thotë se pasi ti mbaroni detyrat, së bashku me prindrit, provoni të shkruani edhe një diktim të shkurtër, duke e përdorë sa më shumë shkronjen gjë. Shkruaj me shkrim dore. Neve na thotë se duhet ta përdorim vetëm shkrimin e dorës në këtë rast. Bëj pyetje rreth figurës. Ja ku i kemi figurat. Pyetje në krijon ashtu si e shef ti figurën. Po ashtu i përgjigjesh pyetjes me shkrim dore. I keni tre detyra. Ku, pse, me kë. Fëmijë të dashur, mos harroni detyrat të shtëpisë i dërgoni në mënyrë elektronike të këmësuesët e juja. Kjo ishte e tëra për ditën e sotme. Miru pafshin, fëmijë të dashur.